Shtetet e Bashkuara të Amerikës paralajmërojnë masa ndëshkuese për Serbinë lidhur me sjelljen e saj karshi Kosovës pas sulmit armatosur në Banjsk. Këtë e konfirmoi vet presidenti serb Aleksandar Vučić, duke njoftuar se ka zhvilluar një bisedë telefonike me sekretarin amerikan të shtetit Antony Blinken. Uni thash ju jeni një vend i madh, një superfuqi, ju takon të bëni atë që mendoni se duhet të bëni. Unë jam absolutisht kundër kësaj dhe mendoj është shumë keq, njoftoi Vučić në Beograd. Presidenti serb shtoi më tej se biseda nuk ka qenë lehtë dhe se ka pasur kundërshti nga ana e tij, veçanërisht për atë që ndodhi së fundmi në veri dhe për suverenitetin e Kosovës. U pajtuan për nevojën e uljes së tensioneve dhe për një rol dukshëm më të madh për KFOR-in dhe Serbia gjithmonë dhe sigurisht do ta mbështesë atë rol më të madh dhe më domethënës. Madje do të dëshironim që të ishte ekskluzive, sidomos në veri të Republikës së Kosovës, tha Vučić. Ndërkohë më herët edhe Bashkimi Evropian paralajmëroi masa ndëshkuese kundër Serbisë, nëse vërehet se ky shtet nuk përmbush kërkesat e bllokut.